Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Koalicioni Vlen zyrtarizon strukturat pas shkrirjes në një subjekt të vetëm politik. Bashkëkryetari i tij, Bilal Kasami, theksoi se në mbledhje është zhvilluar një diskutim i frytshëm dhe konstruktiv. Synimi është organizimi i mëtejshëm dhe përmirësimi i përfaqësimit politik të shqiptarëve në vend. Një hap i rëndësishëm drejt forcimit të përfaqësimit politik të shqiptarëve dhe rritjes së unitetit në mbrojtje të interesave kombëtare dhe qytetarëve në rajon, e komentoi lideri i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti, bashkimin e forcave politike shqiptare në Maltëzi në një subjekt të vetëm. Ahmeti e vlerësoi bashkimin e subjekteve politike shqiptare rreth forumit shqiptar si një mesazh të qartë se bashkëpunimi dhe koordinimi politik janë thelbësor për avancimin e të drejtave të shqiptarëve dhe për forcimin e zërit të tyre në institucionet përkatëse. Ai ka theksuar gjithashtu se uniteti politik mbetet një faktor kyç për suksesin e përfaqësimit të shqiptarëve në vendet e rajonit. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Koalicioni Pro Familjes proteston me marshimin pro jetës. Në orën 18 nga sheshi Skënderbej, mbështetësit e tij fillojnë protestën kundër përfshirjes së terapive hormonale transgjinore në sistemin publik shëndetësor. Ata kërkojnë që këtë çështje të mos kalojnë pa një debat serioz publik dhe pa dëgjuar familjet shqiptare. Terapitë hormonale për fëmijët në thelb janë kastrimi kimik i fëmijëve. A dini që Jezusi tek Mateu 18 tha, kushdo që skandalizon një nga këta të vegjël që besojnë në mua, do të ishte më mirë për të që t'i vare në qafë një gur mulliri dhe të fundosej në thellësitë e derit. Në një kohë kur shëndetësia publike ka nevojë urgjente për analiza, ilaçe, trajtim dhe dinjitet për pacientët, ne besojmë se prioriteti duhet të jetë i qartë. Shëndetësi për qytetarët, jo ideologji në sistemin publik shëndetësor, apelojnë nga koalicioni Pro Familjes. Ne do të mbrojmë fëmijët nga ideologjizimi gjinor i vendosur te kurrikulat shkollore këtë vjesht. Pra i çon fëmijën ti dhe unë në shkollë që mësoj biologji dhe agenda duan t'i mësojnë ideologji. I thënë djemve, mbasi jeni vajza të burgosura në trupat e djemve, ne do t'ju çlirojmë ju. Kjo është ajo që ka ndodhur sot, muaj më parë, vite më parë, në Amerikën Veriore, në Kanada, në Evropë. Marshimi nis nga sheshi Skënderbej drejt Ministrisë së Shëndetësisë. Ju hiqet licenca dy kompanive, Myrto Security dhe Meyer Security. Shkaku bë dhunimi nga rojet private të një prej protestuesve në Zvërnec. Ai u tëroi zvarr brenda në kantier teksa protestonte kundër rrethimit për ndërtim në një subjekti turistik. Sipas njoftimit zyrtar, Myrto Security nuk ishte marrë masat për sigurinë e objektit dhe nuk ishte zbatuar rregullat për regjimin e hyrjes dhe daljes së personave dhe mjeteve në objekt. Krahas asaj, nga ana e këtij subjekti nuk administroi lista e personave dhe mjeteve që lejoheshin të hynin në këtë objekt. Ndërkohë një punonjës e Meyer Security u arrestua pasi ka qelluar me grusht një protestues, ndërsa dy të tjerë janë proceduar penalisht pasi e tëroi që zvar qytetarin i cili ishte pa ndjenja. Këta dy të fundit ka rezultuar se nuk ishin të licencuar nga Meyer Security për të ushtruar detyrën. Alianca për shqiptarët e Ziadin Selës dhe formalisht do të njihet si Lidhja Shqiptare. Në kongresin e saj të 5, 713 delegatë partisë votuan Ziadin Sela si kryetar. Në kongres u miratua dhe rezoluta për shtet binacional. Sela deklaroi se do të vazhdojë të mbrojë interesat e shqiptarëve duke ngritur zërin për kauzat etnike. Ai hodhi poshtë mundësinë e bashkimit me shumicën parlamentare. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.